Por kthim recetën e dytë, shikues të nderuar, receta e dytë është lule lakre e paniratum. Sasia e lule lakre është ose në varet pej burrit sajna, saj akona dhe ksajna, ose në varet pej dëshires njerit. Po produkte që na vinë për këto janë vez, buke bluar, krep, vaj edhe lule lakre. Deri sa unë të aprej lule lakre të pastroj, sasa ti na qëtë ujë në kjute. Po, vishëm të regon në sasin. Një gjusë të njërë që s'ka lidhe që ka mohe kaj ujë. Gjusë të njërë. Po, e, ti, tash unë me qëta. Edhe, unë e që të qëtë qëtë ti. A di shme bojmë, ti në alësa dush. Vishë me stuj kretë. Bo, a bo da? Hajtë edhe pak. Sa dush ti? Dhe mo? Jo, mjafta. Okej. Qëtu në aljani, edhe unë e marrë qëtu... Këtu dhe pida? Po, qëtu pijata... I mësu të anë vena, di mi bo si në shpiton. Qëtu kem liu? Kujte e smaldi. Së fali dhe, që së fali dhe në ta i kësha në bod në omi dhe. A do një me piti qka? Po, unë e kësha pi. Dhe një jafa? Unë e du jafa, që ta shtë tjetë dhe jafa. Unë e du jafa. Po, du qaj. Au. Jo, ma qa qaj, s'kem një njerë që ploqe t'i kem në zonë. E pi ma vonë qajnë, pi e një ajë si kolë. Jo, vëdo një pi një qaj, qëtë. Si prej natë e fashtë. Prej natë. Prezlan, që do? Këto kemi fërgun Prezlan. Po, ta shto do të mi qitë muzi. Mi thuj një dy vo, që do ati. A bën, që se shumë nuk e di pëse këtë e thëmë vonë që që shto kanë qefë në thuj vonë. Pëse vëllak shto? Që, se se ma bukër të zhë. E me bo me pas dorën e paralizume? Larkoft. Ha? Që ta shakëm dorën e paralizume, du që shto, tak, që shto. Që edhe kjo që t'bjen këtu, e len që s'ka lidhje. Nuk e len jo. Kryp ose vegjet ku shka dënë. Arre qëtu. Të rëzoj me nonën. Dhe ato, a duhet kryp ose dishka me qitë? Ja, kem qitë krypën aty. Ndes. Tash, që te... Me ndo ga noj. Nesha. Urna. Dhe që nga kanë te këto nesha, e treta nesha jetë. E treta nesha. E treta nesha në emision. E treta e vërketa, pra. Edhe fundit kofë. Edhe mo më spranon i mo i mela nesha. Më spranon i albresha, tash. Oshë e mirë. Lule Lakhnes, është mirë, kur ta qitë muzi, është mirë me a qitë pak qumsht, është e bërë edhe qëto krem bravo për mu zbarë këtu. Dhe më thonë zbarë dhe në ma shumë. I qësim qe, veç pak. Shikin, shushtu qe. Edhe, qitja ka pokin. Qa ashtu. Sasa qoja është gati. O, falim ndjeri shumë. Qfar qoja qite? E mona. E mona pe di, po qfar luji? Të frutave, a nuk e patë me ndim të atë frutave di pa. Dhe shumë e menën e potat e lulli lakna. Lulli lakna. Edhe që kjo kry. Kam lexu që edhe për lulli lakën që ish shumë e shëndetshme edhe për zemër. Profesoresh? Qërë të ku kem pas këta? Në të vërdet që shkanë zbarë. Po në nuk e thash vesh, haj që po thëmë diqka. Po thash, një fërtire nesh. Që shë patë në bjenë, që shë patë në bjenë? Po shë, bëgi sholli. Bëgi sholli? Bëgi sholli. Bëgi sholli? Bëgi sholli. A kem pej, për shemë kërë vjetë, atin qëka jetë e kështu të thëmë, që ata me ollë qëka jenë në fund, jenë pejon. E unë të më si beri ish, po thëmë beri sholli. Atin beri sholli kështu e më pejon. Po bashkë pejana. Po dhe. Filojmë pak më ujtë ftoft, që to. Pse? Pse më djekën durët kërdi panirati. Pa, ke përnu dorëza. I djekën dorëzat. Dorëzat nuk i kom të maltiri, të ne. I kom dorëzat kuzhinës. Okej. Okay. Këto duhet mi la, a dim se duhet mi la që e bona pak si hajgare. Duhet mi la si qaj krem bravo që e qita, edhe ato... Që e mujnë me lëshut veta, diçka, dhe më thonë, lajnë, krejtë. Sigur e rizin që e lajnë, mëse si këto. A do më tash një pjatë? Po tash më vynë një pjatë, edhe më vynë mja qitë do vaj që këto. Vaj për me i fërgu. Po, mundësish, nesh, kur të nëzhet vaj, veç më të regon që është lalët pak ploqa, jo këta shumë se... Dësit madhe.
Tash, mam, dhe vishë më së bërë nërvaz. Jo, nërvaz hiqë. Qërë e vakti, qërë e vakti, qërë e me kalli, njës, me kërë kalli. Hajde mandi se me nëzis për 5.000 problem. O, hajde u bo. Qërë që shtë? A nuk i qëtë mas parim në vezë, pasaj në prezë? Ja, mas parim në prezë. Se mas parim se vezëja nuk ka ku ka për këtur shëtri. Mandi, a me do në në shanë dësh? Jo, në... Treshke. Treshke në dësh, e levi sa të nëzitë vaji. Okej. A kuptuve? Se për me nëva që mas porem vez, pas ta e në prejzla. Jo se... Për me lullë e lakër që nga procedura ndryshe. Vez janë rëshetë dhe nuk kapë kur zho. A kuptove? Kuptova. Që është të ekma? Edhe që kur të martuhesh. Pa. Me bomës me ditë, me gatu. Si on? Ja e ti vdim. Dite kur ma apropiatën ato. Po ta është jeton ty, dite ti. Lage pak fytin. Ja pa mullë. Mësëm për një gjakonë e kur të akonë. Jo, kam e thirën drejgje dhe këtë kam e nësërë që të atë të rëtë. Shka e kim suti, sasën? Shka mi thonë une? Sto vërgonë shumë shpejt. 2-3 minuta. Mm-hmm. Veç vojë du të më koni në zetë. Në zetë është në dokatë. Hajde ta këshyru një në zetë. Dhe që kujde se... Kjo është dileve... Je po shema? Dileve nuk punaj. Punaj prej të honet dhe rejtë shtunde. Mm-hmm. Dhe sa vjeta jene në dyqen? Unë jam e nonta. E nonta? Kam 8 punëtore. Edhe është pak fështirë me punu me femna, sidomos me shije, me fustona, ma qepe, s'ma qepe. Në fillim ka qenë shumë fështirë, amo atash sikur edhe jam su edhe nuk e kam atë problem. Ku muj me gjithë në atë në ferizajme dhe është marë? Mun është me gjithë të sheshe, ofër postës modhe, jam 100 metra për bolë postës modhe, edhe me gjithë shumë detë. Êshtë? Jam shesh, në emrin tanë, Florisha Bilisholi. Firma që është të tjilë, da? A përnajem do të djathë që ty, të qesim do të djathë që tu, të servojmë pak me djathë, që kjo fërgjesa shkon me djathë. Qëpar tjo thjo është kjo? Kjo është djathë abi, djathë katuni. Djathë fshati. Djathë katuni. Qështu thirët? Unë se përshë ma të ruse e bilmentit, sa përmisht edhe... Si e? Jo e? Po që ashtu të kjilë e shnetën? Ka thajesh? Ka thajesh. Ma në nalë e pa hongër. Hajde ma shpej. Që që u kryin. U kryin. Që ako me bëhone këtë procedurat? Po i duhet pak ma shumë ko dhulli lakrës për mu fërgu. Paj, unë e kom nalë pak temperaturën që me bëhë. Ne i lam si gjysë zime, ta është edhe mjallë shu temperaturën e madhe, dhe më thonë, fërgohet rrepe, buka e botë, mërëna jetë, si ma e buka, dhe më thonë, ma e forë, kështu temperatura ma e vogër botë edhe mërëna edhe jashtë, edhe botë komplet. Ka dalet, pa unë. Du me tërgu që i kumbo vest të fërgune, pra e zlaj kumbo, e kumë përgu vetë edhe i kumbo në shpim. E ki bojnë të dalë mira? Shumë, so se jo pa ishi mirë, po vest me rancinë. Sa për fillim mira? Po se më tu të rashë mos piqaj, vest edhe me kujdes të i prej. Shumë që tash, po këshyri shka është ma kolaj, për me pregatit edhe vetë më mësu. Kjo tash u kryj, kjo preferohet me qit në letër, ose në paloma. Për me thivë vojnë. Po, mas që kjo kje fistona edhe me bu më trash, kje vetit dhe la nuk e ka jo, problem. Jo, ma mirë pa qesim. Ha? A kësha thonë që mi qitë pak, edhe në baj. Pse, edhe në letër, për mëna. Ja, i më hongër tja kjo. Po, unë përdu me marë, ta vojmë që shduhet ta mëjtë. Hajde. Pisho da paloma të. Hajde. Në në një pijaci tu. Ta shtë duhet ta mënë, mi bërë shtuhet. Jo, s'ka problem. So, unë du me ma demonstru. A, okej, okay. Qitë që dy? Shumë interesant që shumë me pinë vajnë dhe më thonë jetë pa pikë vajnë. Vajnë shëndetëshëm. Vajnë shëndetëshëm, po edhe shumë vajnë. Qërë? Vaj... është pak kolesterol. Pak kolesterol.
Edhe vla, shumë mirë. Tash është na mirë. Qërë? Qërë? Në kurseve për i vojtë. Ta shpara si me lënë që të më abetë që sena. Më kallë zënë, a i ke vitit fistona? Po. Mja. Mas shumë të më thonë, në tash s'kallë, ju dhe ke vitit. Pra. Shpresoj edhe besoj që burët tonë kam i pëlqyne se ati i pëlqenë perimet. Që lule lagna është mënyrën më të mirë në përgatitme. Pak shpenzim, shumë shpejt, dhe më thonë këtu kur vish për i punë, mund është ka herë burët me avoa, mja të dhejt një 2-3 shira, trak, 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 një 2-3 da fila, unë është... Një romantik. Si shpe thu që mund në të dhe burë me avu kësaj? Burë është të gjashme. Zakonisht, jo, po zakonisht është ma mirë, ma është lipë të jadis femnes një qiri, një 3 da fila në tavolin. Një godë vetë. Po veqen veqen? Mos të aprishim, mos të aprishim, mos të aprishim. Shkuzin të ruar, shkojmë në recetën e radhës.